Për fatësues të programit për komunikim dhe ndërgjithësim, takohen shpesh me njerëz nga mbar Kosova për të informuar për dhomat e specializuara të Kosovës, për të dëgjuar shqetësimet e tyre dhe për t'ju përgjigjur pyetjeve që kanë. Ja, disa nga pyetjet që na bën dhe përgjigjet tona. A janë gjykatësit e pavarur dhe të paanshëm? Yes, the judges... Po, gjykatësit e dhomave të specializuarat Kosovës janë të pavarur dhe të paanshëm. Pavarësia dhe paansia e tyre në procedurat para dhomave të specializuara sigurohet në disa mënyra. The law and specialist chambers... Ligji për dhomat e specializuara dhe zyren e prokurorit e specializuar kushtëzon që gjykatësit të jenë persona me karakter të lartë moral, të paanshëm dhe të ndershëm, të cilët kanë kualifikimet e duhura në shtetet e tyre përkatëse për të emëruar në postet më të larta gjyqësore. Gjykatësit nuk mund të marrin kurfar udhëzimesh dhe atyre u ndalohet me ligj angazhimi në çfarëdo veprimtarie që mund të ndërhyjë në kryerjen e detyrave të tyre gjyqësore. A code of judicial ethics for the... Kodi i etikës gjyqësore për gjykatësit e dhomave të specializuara, i miratuar nga vetë gjykatësit, përmban një varkë standardesh të larta të cilave gjykatësit duhet të përmbahen. Kodi i etikës gjyqësore gjithashtu rithekson parimet e paansisë dhe pavarësisë së gjykatësve dhe parashikon procedura disiplinore në rast se gjykatësit nuk përmbahen këtyre parimeve dhe standardeve të larta. Çfarë masash janë marrë për të siguruar që të akuzuarit të mbesin në kontakt me familjet e tyre? The detainees, të paraburgosurit kanë mundësitë përkatëse për mbajtjen e lidhjeve personale me të tjerët. Nëpërmjet vizitave, thirrjeve telefonike dhe letërkëmbimit, ata mund të komunikojnë me të afërmit e ngushtë, si dhe me anëtarë të tjerë të familjes dhe persona me të cilët kanë marrëdhënie personale prej më herët. Në faqen tonë të internetit mund të gjeni informacion të hollësishëm për procedurat që duhet të ndjekin miq dhe antarët e familjes për të vizituar dhe kontaktuar një të paraburgosur. www.scp.org/sq/paraburgimi/vizitorët